Ndërsa flasim për gjithë situatën e krijuar së fundmi gjatë fundjavës për shkak të disa tërmeteve dhe kryesisht gjatë situatën e mbrëmshme që më së shumti i trëmbi shqiptarët për shkak të lajmit që në 23:30 do të ndodhte një tërmet me magnitudën 6, ka një përgjegjësi dhe një përgjegjësi publike këtu, Iva, që duhet ketë. Domethënë në detyrën e gazetarit dhe po drejtohem ty, duke qenë se një orë më përpara se të hynim në transmetim, bërë edhe një shkrim pikërisht për këtë. Po sa publikova edhe një shkrim, më tepër një qëndrim se sa nuk është artikull kërkimor, por ajo që doja të ndaja në këtë rast është pjesa e gazetarëve, le të themi që janë deri diku njerëzor të pafajshëm, mos harojmë dhe një gjë që gazetarët, jo se duhet bëj avokaten e tyre në këtë pjesë, por në shumicën e rasteve janë njerëz si ne, në të gjitha rastet, dhe raportojnë, janë ende të ngrohtë. Është, kemi parë pamje të kolegëve ta në studio, transmetimi duke u dridhur studio, ndërkohë që ti vazhdon të japësh lajmet. Dhe në shumicën e rasteve, flas të paktën për gazetarët e portaleve, ju është dashur ndërsa ne vraponim shkallëve dhe kemi këto reagimet luksoze tani për të thënë vajtëm te, do vemi te psikologja, bëm këtë, do bëjmë atë. Shumica e tyre janë detyruar të hapin laptopin apo kompjuterin nëse kanë që në zyrë dhe të bëjnë lajmin, të kërkojnë foto, të kenë atë presionin si për çdo lajm të përditshëm dhe në shumicën e rasteve, herë nga mosdia, herë nga të tjerë që mund të jenë shtyrë, nuk dua të vë dorën në zjarr për këtë sepse nuk kam të dhëna të sakta që të them filani e ka bërë qëllimisht këtë gjë, por në shumicën e rasteve është bërë dhe nga mosdia, nga nxitimi, nga ai ankthi që e kanë ditë për ditë. E kanë ankthi ditë për ditë të marrim klikime, të botojmë të parën lajmin e fundit dhe harrojnë që në këtë rast ka një përgjegjësi ajo gjëja që ti po shkruan, ajo gjëja që ti po publikon, përpara se të bësh atë butonin publish për të kapur lajmin e fundit, ti duhet të kuptosh që ajo gjëja që ti ke shkruar dhe ai titulli ka një impakt kaq të madh sa bën dhe këtë gjë. Sepse tani po qarkullojnë dhe lajme shfaqësuese që nuk e bën mediat. Mediat në këtë moment vërtet neve askush nga ne nuk shkon me vrap te një portal i caktuar, po këto portalet e caktuara duke qarkulluar me njëri tjetrin në rrjetet sociale, në rrjetet sociale, në të gjitha të bëjnë këtë histeri kolektive, këtë frikë kolektive, dhe të bëjnë këtë lloj panike. Po këtë titulli ton tronditet Tirana për tërmet dy ballë. Pikërisht këto lloj gjëra tronditet Tirana, një tjetër tërmet katastrofik, para apokalipsit, botimi të gjithave gjërave të tilla ose ajo të cilës unë u referova tani. Që jo vetëm që e kishte bërë për klikimet në shkrim, por që më nxefi dhe më tepër, por që bënte edhe një justifikim dhe thoshte, unë thjesht publikova një gjës që se nga më mbiu, që nxefem nga e para, kur e kujtoj, po timi tarallake nga të mbiu ti do pyesësh, nga të mbiu para se ta bësh publish. Jo ta bësh publish dhe pasaj të shkosh në polici dhe të justifikosh që më thirrën polici për të mbytur nga më mbiu. Jo, se ka shumë të është skandal i madh, kjo gjëja nga të mbiu, ti do pyesësh. Këtë rast veprohet në këtë mënyrë që edhe njerëzit jenë të bindur për këtë gjë. Kur ndodh një tërmet, domethënë siç e theksuam në parë, domethënë në fillim do të rrim që do të ruhet qetësia. Një gazetar do botoj profesor në këtë rast. Po marrim rastin e këtij tërmeti që s'ka arsye që të krijojë ky panik më vonshëm. Në momentin e parë kur aguditja kryesore mbasi bi ajo duhet dalë jashtë pa asnjë lloj njoftimi për arsye sepse goditja kryesore mund të shkaktojë dëmtime strukturore, por jo kolaps të godinës dhe ne duke dalë jashtë mbas asaj pritem pasgoditjet. Kur është një tërmet i madh, janë të konsiderueshme dhe ato i gjejnë godinën pa rezistencë dhe atëherë ajo shkakton dëm më të madh se sa vetë goditja kryesore. Kjo është arsyeja që rekomandojmë neve që mbas goditjes së parë të dilet jashtë. Pastaj për më vonë, në orët që kalojnë, gjithmonë domethënë neve brenda gjysmën çerekore ose 10 minuta, japim domethënë se si do të sismologët dalin në media dhe thonë se si është vijushmëria, sepse këto tërmetet kanë një ligjësi të tyre. Ka pasgoditjen që ka një shkallë, domethënë më të ulës se e para dhe pastaj shikohet si është trendi i tyre dhe ne gjykojmë pastaj që themi që nuk do të mos nuk ka rrezik ky tërmet. Nuk pati kohë, profesor, nuk pati kohë deri në fjalën e tuaj si qarkulloi, duke qenë se duke respektuar datën e dytë kjo irritimin e zotit Bida. Ky tërmet nxori përveç të tjerave disa problematika që duhet i përmend, duhet të përfitoj nga koha dhe po i përmbledh shkurt. E para, sot në një takim që pata, ishte takim për diçka tjetër, jo për këtë gjë, por zotin Lame, drejtuesin e kadastrës Republikës së Shqipërisë, më thotë që ky ishte një testim për cilësinë e banesave. Gjë që e kaluam, thotë, duke patur parasysh fuqinë 7.5 ball, intensitetin.
E dyta, nxori në pa sikuracion, magnituta 5.8 dhe intensiteti dhe intensiteti 7.5 ball. Apo jo jam korrekt, profesor? 7.8 apo. Prap do të thënë kë nuk nxori në pa këtë, nxori në pa e dyta. Një testim, ky mund të jetë një paratestim sepse që të ketë testim ne do të marrim në konsiderat ato tërmete që shkaktojnë vërtet prishje të strukturës. Dhe larg qoftë nuk kemi testuar mënyrën nga ku arrivoi përkthe u kështu këtë gjë që ndodhi. E dyta, nxori në pa mungesën e sigurimit të banesave tona për fatkeqësitë natyrore. E treta, banorët të cilët janë dëmtuar, po të flas për gjëra që kanë pikasur në terren. Banorët të cilët janë dëmtuar duhet të bashkëpunojnë ngushtësisht me njësitë administrative, pra të shkojnë dhe t'i vënë në dispozicion foto të momentit të dëmtimit banesës, sepse janë ngritur komisione të posaçme, të cilat po veprojnë dhe tani në terren për të vlerësuar dëmet dhe për të dëmshpërblyer banorët. Dhe një tjetër, duke pat parasysh për masat që mori, pra histeri kolektive si që përmëndi zonja Fleura, për masat që mori e gjithë kjo gjë. Mua më kthe në vitet 1938 në New York, kur Orson Welles drejtonte një roman apo një novel të dramatizuar në radio dhe papritur duke qenë se s'kishte shumë dëgjueshmëri, ndërhyn dhe thot përfiton nga ajo, nga tensioni që t'jepte vet historia sepse ishte fiction, dhe ndërhyn dhe thot për pak do të na pushtojnë marsianët. Vlerësohet që 12 kemi dhe sa joni në studion aty, komunikojmë në këto momente me generalin e forcave të armatosura, gjithë të forcave ajrore të shteteve të bashkuara, pra sa jonin për t'i quar gjithë dëgjushmërin të kjo novel, të kjo radio ja e ti. Orson Welles, quhet në 38-ën, vlerësohet që 12 milion njerëz e kanë dëgjuar këtë radio dramatizim të kësaj gjëje, 1 milion njerëz kanë dalë në rrugë. Ndërsa, dhe tjetra, të sjellë të diçka që zhvilluam sot. Këtë doja t'i thosha edhe Arditit që si gjithmonë rëndësi ka konteksti, pra kur vendosen gjërat, mbas tërmetit... Është e përsëritur në 54-ën pastaj, këto historirat kështu që ndoshta është pa kujdestik që të kushton më pas, të kushton dhe burg, për përhapje paniku, sepse është diçka që do mbash konsekuencë për pasurjet e tua. Kemi Andin, edhe jurist, ta marrë për këtë, në rastet të tilla. Për shumë gazetarë që përmondi dhe Iva e këto, qëfar parashikon kodi penal? Në faktu unë, frikën më të madhe pata që mos bjeri tërmet, se përsa i lamë durët në shkencën, profesorit të dishtë të gjoni vetëm horoskopin në gjesë. Unë kam përshtypjen që ka vakum të kjo pjesë, nuk ka ndodhë në gjarje tila që të kjesë jelë pasoja, që përsa i më mbrapa të tarim dëmë dhe vlerësimin. Po sigurisht që paniku duke ndryshur gjithë rjedhën e jetesës e një popullsie caktuar, duhet këtë pasoj penale. Kështu që nuk mund të loset me këtë gjë, sepse pasojat mund të ishin shumë më të rënda. Dje u jetu si një fest kolektive, njerëzit dolën edhe një farë mënyre e jetun. Ky ishte humori pasaj në përjetën, basi kishte kaluar e gjitha, se fillimisht. Ata që e nisën problemin, ata nuk ishin gjëndi që ta përcaktuar në këtë formë, sepse ajo duke që ishte një formatit cili përkonte që të tremte. Andi, dhe Gjofler, ne, për shumë si psikolog, me ndohemi shumë për para se të themi një fjali, sepse ne edhim se si dindikojnë të njerëzit. Dhe gazetarët. E që forcë keni tek njerëzit, pra duhet të mbajnë një lloj përgjegjësie. Do ta mësojnë tani që forcë ka fjala këtë forcë. Në këtë rast, domethënë kur bie një tërmet kryesor dhe bien shumë pasgoditje, të cilat janë të vogla dhe ndërmjet tyre ka disa pasgoditje që janë të më të mëdha se ato të tjera. Mund t'jenë dhe më të mëdha, profesor, me sa mbajmë në tërmetin Itali në Aquila, apo jo ishte i fundit, ishte më i forcë se sa... Dhe këto janë të ndjeshme, do më të ndjen nga njerëzit. Por në gjykimin, do më të ndjen që ka ligji një tërmeti, është t'ilë që këto pasgoditje do të vazhdojnë me javë apo me muaj, deri sa të shuem fare, deri sa të vendoset gjendja e ekuilibrit. Por unë, do më thënë, mund të ndodhë që të mirë dhe një tërmet i madhë. Unë sistem, unë gjykoj për këtë loj tërmeti, dhe mund të ndodhë që në basë kësaj serie, përstej të mirë një tërmet i madhë. Por kjo është një mund që mund të ndodhë një... E fundit, në pikpamje gazetare. Se t'ju a themi një qikë qytetarve, ku është kamera? Flasim bashkë, të gjithë. Sepse profesori thotë teknikisht, unë do e kapsuloj me një qikë abuzim, me një qikë zbukurim, se s'është abuzim. Në 50 vite të ardhshme, ka për të rënë një tërmet, ndoshta më i madhë se sa ky, me shumë gjasa.
Apo jo? Po, se jemi vënë seismik dhe në shumë gjasë do vjen një tërmet më i madh se sa ky. Kështu që nëse dimë as datën e orës, mund të ndodhi sot, mund ndodhi nesër, mund ndodhi çdo ditë në 50 vite ardhshme. Merrni makinat gjithë, shkoni te Tegu, rini atje në 50 vjet, po ta dini që më shumë do vdisni nga makina. Vet ku do rini, se sa nga tërmeti. Po ta me gjithatë të gjithë sepse ti nuk e ke ndarë si këto ndafa magnitudo. Po them gjë që duhet, po them gjë që duhet kuptuar, gjë që duhet kuptuar nga media, që unë kisha kuptuar nga instinkti i babait, se s'ma dha media këtë gjë. U detyrova ta kuptoja që duke lexuar për këtë gjë. Por gazetaria nuk mundet të arsyetohet. Dëgjove mua, duke parë Netflix, nuk kupton dot, me që e the dhe vetë. Po sepse të gjitha raportimet me sinologët dhe me lajmet brenda, kanë qenë, kur duhet shohë televizor. Te konteksti që më the që parë, të nxjerrësh titullin, shtrondit e Tirana me dy ball, nuk është kontekst. Sepse dy ball bien në Shqipëri tërmete çdo dy javë, çdo ditë, çdo ditë. Pra kjo nuk është kontekst. Kjo është që zbuluan gazetarët faqen e Gjeumit edhe tani e kanë hapur atje. Ta mbajnë 50 vjet hapur derisa gjejnë tërmetin e madh. Derisa ti të mos jemi normal. Dhe te pjesa e kontekstit që më thua do ta vazhdoj atje ku e thot Juli. Mësimi i parë që kam mësuar unë si student gazetarie dhe gjithë studentët e gazetarisë që sot janë gazetar, është një studim i famshëm i viteve 50-60, ku dy vëllezër studiues shkojnë dhe bëjnë këtë lloj testimi. Ndjekin një general në një qytet të Amerikës, po i futem në detaje, dhe shohin si ka impaktin në media, si ka impaktin në teren. Dhe dalin rezultatin, dhe kjo është landmark si studim, që në media prodhohet më shumë pasion se sa në teren nga ai kalonte. Gazetarët e din këtë gjë, mos thonë që se din, sepse kanë që vitin e parë. Se sot nuk guxon njeri që të kundërshtoj këtë situatë mediatike që kemi rënë. Sepse vetëm në situata të tilla mund ta themi, se herë të tjera të thonë ti ja miku që mbron. Ta themi dhe me zot lart unë po them. Po, dhe kur të them kontekstin ose nëse të bie një tërmet në 22:03 deri në atë moment shqiptarët ishin brenda në shtëpi dhe mbas 10 minutave të këtij tërmeti të kanë dalë të gjithë njerëzit në përsheshje. Unë po e shija me problemin e kontekstit. Kur e thua atë fjalë atë fjalë. Jo, unë e shija që më përpara. Ishte momenti më fertil për ta prodhuar pikërisht të panik. Mbas tërmetit ose 22:03. Do të thënë një rast që mua më që mbledhje qeveris, mbledhje qeveris. Ajo që unë shia si qytetar është që ra tërmeti unë vajta poshtë derës si pas varianti, ndoshtë e kam dhe gabim, po s'më latë ju të dhja unë si është e sakta. Jo, se ke gabim, e kam te kasat e dyrëve. Kam dhe zuar sakë, do me thënë, te kasat e dyrët. Dhe pashtë mbledhje qeverie, jo vetë ministra se ata i që humanizojmë neve, po pashtë stafin e thjeshtë, sekretarët, që ishin detyruar të rinin atje, të prisin tërmeti dhe të mos mbroheshin, se kishin frikë, ju i mediat i keni të meruar gjithë njerëzit, se kishin frikë se pasaj do plaste, u qua nga mbledhje qeverisë, u turpi madhë, si që dollën në për media dhe nëzirë një media që i thonë vete serioze, një njeri që kishte dalë lakuriqë me drop di shampër. Ja se shë unë, po më bje tërmeti, do rritë anis, do dalë nga banja, sepse do më zjeri media në Shqipëria. Ajo, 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 këtu ta themi, ja? Ajo sa ndodhi dje ishte e qërshi ambitor në kuptimin që ajo ishte e të mërshme. Dëgjoj duke thënë, arti duke thënë me qërshi e ëmbëlson, ajo ishte është një skandal që ngriti gjithë qytetin e Tiranës. Ajo ishte, si të vemi me Richter që 5.8 do me thënë 6 herë më shumë se sa 5.2, po ja fusë afra. Mos ja fut, mos bëjë janë t'ja sprame. 5.2 ishte ajo që bëri media, pjesa tjetër e medias. Do me thënë, ishte 6 herë më të mërshme, se sa këtë meri gradual që na futi media në 3 ditë, që na çmendën familjarët e njerëzit çfarë po bëni ju në shtëpi, domethënë, ndërkohë që unë bëja ato çfarë dorë të profesorit. Dhe profesori se dëgjon të njëri. Do të kemi tërmeti si dukuri si fatkeqësi. Ndoshta tërmeti medias. Gjithë ato patjetër. Ai krijon një ndjesi të shumë të frikshme. Krijon një ndjesi sa pati raste, ka pas raste dhe që janë hedhur në katë dytë. Në një aty domethënë se krijon ta krijon këtë ndjesi domethënë shumë i frikshëm. Bjeta të japë një çështje tjetër. Për tërmetin asnjë në Tiranë nuk ka folur domethënë në këtë mënyrë sepse nuk e kish ndier këtë ndjesi. Tani njerëzit po flasin sepse ndjen një tërmet tamam të fuqishëm. Dhe tani njerëzit edhe njerëzit në përgjithësi do të reagojnë për ndërtimet e tyre, do të kontrollojnë ndërtimet e tyre. Të gjitha do të vijnë në lëvizje. Ajo që i kanë nxjerr në këndvështrimin tim tek ajo që kanë shkruar gazetarët ishte fjalia e fundit. Po ta shikojmë, ishte si urdhër.
askush, mos të gaboj fjalët, askush mos të rinë në shtëpi, të dalin për jashtë. Dilin nga shtëpi. Me gjithë të fleura të flasin për diçka që i përket fushës tënde. Kjo të është urdhër dhe qenia njerëzore. Sa ishte në këtë moment, po pra në këtë moment si mirë, domethënë ka njerëz që profesori normalisht nuk do ta merrte. Edhe unë fjeta thash tani besojnë gjëra të tjera, si të jetë jeta në bisedë që kam patur sot me psikiatren, pra të japim disa këshilla të ti shfrytëzojmë çik këto minuta. Me psikiatrin Ariana Reli, do transmetohet në 7:30 në edicionin e Top Channelit. Ardi, shikoj ose mos e shikosh në zgjedhjen tënde. Shif Netflix. Në gazetari janë të shkallëzuara, ka dhe cilësor, ka dhe njerëz skrupuloz, ka dhe njerëz që themon shkundet të shkundet Tirana me dy balle kishin gjitha me. Tjerë që luajn me me papërsinë apo me mediat shkundet Tirana me dy balle. Të gjitha papërsinë. Pasoja të këtij tërmeti, pasoja të këtij tërmeti të mdëgjojmë pak me vëmendje prindrit dhe fleura besojmë më mbështet. Do të ndihen pas 4 javësh. Nëse ne tani po përjetojmë gjendjen e stresit pas traumës që ndodhi pas tërmetit, më pas duhet jemi shumë të kujdesshëm për fëmijët sidomos, apo njerëzit për kategori të caktuar, apo fëmijë më tepër. Humbje gjumi, probleme me humorin, irritime të çajes, me mosha të ndryshme, ka reagime të ndryshme. Reagime të ndryshme. Duhet të shkojmë te psikologu, duhet të shkojmë te fleura. Mirë, pa u drejtuar deri aty. Të gjithë në shtëpi çfarë kujdesi mund të ofrojmë për fëmijët? Ne, të gjithë ne të rriturit duhet të ruajmë atë qetësim, duam apo nuk duam, sepse ne atë ankthin ton, atë stresin, atë frikën ton do ta kalojmë te fëmijëve. Dhe fëmia nuk ka, fëmia e kuj ka syt? I ka tek te babait, te nëna. Nëse të shikon ty të friksuar, normalisht që do filloj dhe do reagoj në mënyra të ndryshme. Pra, një bebe që nuk di fare se si të ta shprej, do filloj me të qara, me pagjumësi, me probleme në të ngrënë. Një tjetër po që është duke u rritur, edhe ai pra me të ngrënë, po me agresivitet dhe ankthi dhe depresioni janë elementët kryesor pas kësaj periudhe. Dhe psikiatria ka të drejtë, pra ne do shikojmë se sa do zgjasim. Duhet të flasim me fëmijët. Patjetër duhet të flasim dhe ti t'ia tregosh, këtë gjë se çfarë është, se çfarë po ndodh. Dhe ta lëmë fëmijën të flasë për jetimet e tij. Pra të bëhet një seancë terapike. Seanca mund të jetë personale, mund të jetë në grup, mund të jetë në përshkolla, po dal tani se nuk do vënë të gjithë tek një psikolog, se nuk i kanë kushte të gjithë të psikologëve. Në përshkolla nesër mësimi do të nisë me një video sensibilizuese. Absolutisht, duhet të ishte që sot, sepse janë pa pushim. Sot e kanë pas pushim, por sot duhet ishin atje të gjithë bashkë, të flitej, që fëmijët ta kalonin të gjithë bashkë, se prindrit ishin në punë sot. Kush i ka mbajtur këta fëmijë? Këta të merruar akoma më shumë. Sepse prindrit që punojnë në shtet e kishin pushim, edhe kanë fëmijë, vetëm privati ne duhet jemi. Megjithatë, nuk e kushtojmë kjo, duhet flasin prindrit me fëmijët. As mos i neglizhojnë, as mos u dramatizojnë më tepër çështjen me prindrit, ndoshta duhet të qetësohen edhe vetë para. Edhe një kështu tjetër, kjo është e para. Mos lexoni me ato lajme se vetë tani para sa të vinim në studio është lajmi 4 tërmete të reja në Tiranë. Mos i lexoni më, ju mashtrojnë këtë punë kanë. Mos të bëni siç bën ti. Blini mendjen. Sepse je gjithkohon i përditshëm. Jo, unë lexoj, unë kam zanat, unë kam profesion, kam qenë gazetar, kam qenë pedagog historie, kam shumë gjëra. Edhe edukimi të vetë, edhe shkolla. Jo, është sigurt. Kam një top. Ju falenderoj gjithë se kemi të kaluar 10 minuta, do të jemi në një panel tjetër, në një pjesë që kishim të planifikuar normalisht për këtë ditë. Gjithçka që duhet të dini mund ta ndiqni në lajmet e televizionit Top Channel, kronika që tha Juli Ristani dhe të gjitha lajmet duhen lexuar, duhen parë në përreshta për të gjetur gjithë informacionin e durë. Shkojmë publicitet dhe me të tjera të tjera.